Data 4 shkurt një ndryshe dhe si dita botërore kundër kancerit, i cili duket se sa më shumë kalojnë vite, tash më shumë shtohet numri i rasteve të cilat diagnostikohen edhe humbin jetën, ndaje edhe lufta dhe sensibilizimi shumë i madh për parandalimin vazhdojnë që të jenë prezente. Ditën e sotme sjellim një histori frymëzuese, sjellim historinë e zonjës Makbule Genga, e cila ka arritur që t'ia dalë dhe të fitojë mbi këtë sëmundje të tmerrshme. Ajo është një histori frymëzimi dhe është sigurisht edhe një mesazh për të gjitha zonjat, për të gjitha gratë, por sigurisht edhe për gjithë pjesën tjetër të qytetarëve, të cilët duhet ta kenë shëndetin të parin edhe nuk duhet i neglizhojnë asnjëherë kontrollet për shëndetin për të parandaluar këtë sëmundje të tmerrshme. Katër shkurt është dita ndërkombëtare e kancerit dhe kemi vendosur ta sillim këtë temë dhe në emisionin ton me specialistën e shefit të shërbimit onkologjik, doktoreshën Silvana Çeliku, për të na treguar statistikat dhe sëmundjet më të përhapura në Shqipëri. Por gjithashtu është e rëndësishme edhe të motivojmë të gjithë personat që mund të ndodhen në këtë situatë, duke sjellë historinë e zonjës Gega, e cila ka luftuar suksesshëm këtë sëmundje të rëndë. Si që prezentova dhe në fillim, këtu jam i me zonjën Makbule Gega, e cila do nga të regoj më shumë në lidhje me historinë e saj dhe kancerin që ka kaluar para disa vitesh për kancerin e gjirit. Për shëndetje, si jeni? Për shëndetje. Më të rego pak e lutëm në lidhje me historinë që ju keni pasur. Po, para 18 vitesh, unë duke bërë një dush në banjo, konstatoj që kisha një diçka të fort në gjoksin e majtë. Dhe u shqetësova faktikisht, edhe pse nuk kishim një uri për kancerin e gjirit, me gjitha të mu duk një diçka e veçantë dhe komunikova direkt me bashortin dhe unë nisëm për të bërë në spital, për të bërë një egzaminim. Bëra një mamografi dhe nga mamografia më doli që unë kisha diçka të keqe në gjoksin tim. Dhe me rekomanduan që të bësha citologjin, që ajo e përcakton të më mirë akoma dhe do të operohesha. Si ishte reagimi juaj i parë në momentin që morët vesh? Po, faktikisht u shqetësova shumë. U shqetësova më shumë biles bashorti, se unë jam i qik tip kurajos. Po bashorti tim nuk i pushonin të qarët, lotët, sepse thoshte, po që na gjeti. Dhe duke i do me thonë së mundja e kancer duke si një bombë. Kisha 3 fëmijë, isha në moshën 27 vjeqe, kisha 3 çuna, më të vogën kisha 12 vjeq, më i madhi ishte 16. Si reaguan kur e morën vesh? Edhe fëmijët u shqetësuan. Vetëm do të them fëmijët, asnjëriu tjetër nuk i thash me bashortin dhe me fëmijët. Meqense më qelloi që kisha një vizë për të shkuar në Itali dhe kisha mbesën atje në Itali. Vajta edhe një herë në Itali për ta bërë analizën dhe njëra atje dhe qa do më këshillonin mjekët italian. Dhe atje më doli e njëjtë ta bëra prapë citologi në Itali dhe doli e njëjtë i egzaminim. Si që më thanë, rekomanduan mjekët shqiptar edhe mjeku italian, më rekomandoj që duhet të operohesha. U operova në Itali, me qenë se mu dha mundësia, u operova në Itali, e o që më thanë që do e kish vetëm pjesën e fort të gjoksit, ose do të e kish komplet. Unë mendova me qenë se jam tip kurajos edhe thash, pse të futem 2-3 herë në operacion, më mirë po heq një herë mirë gjoksin, dhe ashtu bëra. E hoqa gjoksin komplet dhe erdha në Shqipëri dhe vazhdova kimioterapi. Sa vite zgjat kimioterapia? Do me thënë qështë nga 3 javë, i bi të 4 muaj. Më ranë flokët, po unë pata një kuraja shumë të madhe se unë nuk neta në shpi, unë vazhdova punë. Mas 20 ditësh, filova ciklin e partë të kimioterapisë edhe unë shkoja në punë. Dhe me atë kurajon dhe guximin që pata unë që nuk ju nënshtrova shtratit, po dola, e filova dhe punë edhe kontakt me njerëzit dhe gjdo gjë dhe unë pata rezultat. Si argonin njerëzit në momentin që merë një veshë, si do mos dhe kur ju shikonin pa flokë? Po, ato, e, unë bilesët, se tani ka dhe do me thënë që vendosin dhe flokë të tjera, kështu, kurse unë nuk vura flokë, më ranë flokët edhe nuk vura flokë, ashtu shkoja në punë, me kapele, shurë në zyre, isha të gjithë më shinin, do me thënë si me keqardje, po unë e përbaloja me, do me thënë, me kurajon time, me guximin tim, edhe të tjerët, ashtë që më shikonin mua, edhe ato meshin forca dhe nuk i bënd të më përshtypje që unë kisha të smunje. A e mba një mënë kur ka ishë në momenti më i vështirë, ndoshta dhe kur keni hyrë në operacion, se që farë ka thonë bashkëshorti ose të afën të uaj? Ajo që një periud shumë e vështirë.
Dhe unë kisha vetëm besën edhe bashortin të koka, ku do përosha, operacioni zgjati 4-5 orë. Dhe bashorti im, edhe sot e kësaj dite ma përmend dhëndri, do me thoni besës, por e që atë që ke bërë ti për gruan tate, së besoj ta bërë një njeri. Aqë lotë që ke derë ti, sa ka ju në operacion dhe sa ka dalë vullja nga operacionin, nuk e maj men botë, dhe të përsëritet nga asnjë çfarë ka hequr, do me thënë, bashorti. Kaloj operacioni, edhe kimioterapia, kur morët përgjigjen e analizave. Po, ndiqesha përgjigje analizës dilte mirë, vazhdimisht, ndiqesha çdo 6 muaj, do me thënë, çfarë më thoshte mjeku, do bënja komplet procedurën e ekzaminimeve të ndryshme që bëheshin, deri 2 vjetë. Pinja dhe ilaqe, si që më rekomendonin ato, dhe unë për 5 vjetë u rekuperova komplet. Shqyrë zotit jam mirë. Që edhe një fatë, guximi im dhe fati. I bënd të dyja, u puqën të dyja, dhe ndoshta dhe dashuria e fëmijëve më bënd të që unë të kisha më te për kurajo dhe ta përbaloja këtë të keqe që më ra në trupë. Dohet i kthesha pak edhe momenteve të vështira, me që kanë kaluar. Kur ka qenë momenti më i vështirë që ju menduat që ndoshta unë nuk doja dalë? Do të thënë, a kishte një moment ju në jetën tuaj? Po, i kisha në mendje, po kurse pranoja, do të thënë me gojë që mu do të ndodhi diçka e keqe, se më jepshin zemër fëmijët tha që ishin të parritur. Tani mjekët më thanë që ti do të rrosh 15 deri 20 vjet. Tani un kam bërë 18 vjet. Edhe them po po ma 15 që kaloj. Fëmijët janë martuar dhe tash i themun edhe po të më ndodhi gjë, rëndësi ka që qëllimi një arrita, fëmijët u martuan, u bëra me një për mëmbesa dhe tash jam e lumtur që edhe po të më ashu të zbatohet ajo cikli që thanë ato mjekët, nuk kam pishmanë për asgjë. Pas kaq vite që kanë kaluar, si e shikoni atë periudhë? Periudhën asë se kujtoj fare. Bilesë kur dëgjoj do me thënë njerës që po bëhesh me kancer gjiri, është ashtu, unë i thras, pim kafe, i jap, i mobilizoj, i themë shikoni mu, sa vjet ka mu, edhe që kam bërë unë, do me dhe mos që në nështroni shtratit. Se ju keni kryuar një shoqëri tuajnë që ndimonin po, edhe gratet? Po, kam pas plot shoqe që kanë motrat, punata, që, dhe bilesë ato janë shumë mirë, kanë kalu edhe ato stadet, vetëm nga guximi që kam pasur unë dhe një urit e mija ja kam përhapur dhe atyre. Mendoni se janë të informuara gratë si që duhet për të kujdesur për shëndetin e tyre ose dhe në rastin konkret të kancerit të gjirit? Po, në periudën time pra 18 vjetër shukëtashë nuk kishte, do me thëmë, pak një urit kishim. Dërsa tani, si që shikoj në televizor, ka shumë bëtë shumë propagandë nga mjekësia për këtë smundje dhe dëshiroj që çdo femër, në qoftë se konstaton, do me thonë, mjeku parë për vetën e vetë është femra, në qoftë se konstaton ndo një diçka në gjoksin e saj, ajo duhet pa tjetët dhe drejtojt mjekut. Sa më shpet ta kapi, aq më mirë është. Ju na tha që personi që e ka vojtur më shumë pjesën e smundjes tuaj ka qenë bashkëshorti juaj. Si i keni dhënë zemër bashkëshortit tuaj në ato momente? Po, ashtu është e vërtet, se të gjitha do me thënë unë i hoqa me bashkëshortin tim, se dhe fëmijët ishin të vegjër, dhe unë i kam dhënë zemër ati që mos u mërzit, se unë do t'ja kaloj, do ja dalë. Me të kurajo që unë kam, unë do ja dalë dhe ja dola. Për vjetoret, do me thënë, ja, për shumë me 14 shkurt, unë kam marrë për gjithë analizës, do me thënë që më doli kancer, dhe ne prapë të dy morëm forca dhe shkume dhe festum shumë Valentinin atë ditë. Edhe pse morëm për gjithë negative, u bashkum fort njëri me tjetrin, edhe nuk e lam, e kalua mirë, do me thënë. Unë i falenderoj shumë që është të mëngjes me ne dhe ndatë historinë tuaj që është plot gëzim edhe plot guxim edhe urojmë që dashurinë që keni pasur ju me bashkëshortin tuaj, lidhjen, guximin që keni pasur ju ta kenë gjithë femrat që ndodhin në këtë situatë. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mund të më tregoni se si vjen kjo ditë ndërkombëtare e kancerit këtë vit në Shqipëri? Të them të drejtën, kanceri në përgjithësi është quajtur gjithmonë një smundje dekeprurse. Dhe unë me një eksperiencë 36 vjeçare, të them të drejtën, kam arritur në konkluzionin me shumë të tjerë që kanceri është një smundje si gjithë smundjet e tjera.
që çdo sëmundje nuk nëse shkon në kohë tek mjeku përkatës, sigurisht dhe mund të marri mjekimin përkatës edhe jetëgjatësia e ti të jetë sa më gjatë dhe me kushte sa më të mira shëndetësore, jetësore. Se në fund fundit neve vërtet kesasia, por synojmë edhe cilësinë e jetës tek pacienti. Pra, sot të flasësh për kancer nuk është më një tabu, është një smundje si gjithë smundjet e tjera. Në trupin e njeriut nuk ka smundje të mirë dhe të keqe. Smundja gjithmonë është e keqe në trupin e njeriut. Është shumë i përhapur smundja tumorale ose kanceri në Shqipëri? Vitet e fundit, sigurisht mbas viteve 90, kemi një trend ndritje të gjithë llojit të kancereve, të cilat në shifra ndoshta edhe janë dyfishuar. Por ky është një trend në të gjithë botën, nuk është vetëm trend në Shqipëri. Pra kanceri kudo në botë ka tendencën që të rritet në numër. Kjo edhe për sa i përket mundësisë që kanë sot njerëzit dhe informacionit për këtë smundje, pra lexojnë shumë, janë ndërgjegjësuar më shumë për të vajtur tek mjeku më shumë se sa dikur, pra kemi një rritje të numrit të diagnostikimit të kancerit edhe për këtë arsye. Plus që jeta në të cilën ne jetojmë, sigurisht që mbart në vetvete dhe shumë faktorë të cilët e prishin pak cilësinë e kësaj jete, siç janë ndotjet e ambientit, ushqyerjet me ushqime të cilat kanë në përmbajtje lëndë kimike, që kanë në përmbajtje hormone, pra të gjitha këto sigurisht që ndikojnë edhe në shtimin e këtyre sëmundjeve. Cili është lloji i kancerit më i përhapur në vendin tonë dhe nëse mund të bëjmë një diferencim midis meshkujve dhe femrave? Sigurisht që është statistikat janë të ndryshme në varësi të llojit të sëmundjes. Megjithatë unë do të them që për shembull kanceri i pulmonit, i cili është kanceri që zë vendin e parë në listën e kancereve që prek si seksin meshkull ashtu dhe seksin femër dhe që fatkeqësisht ka filluar të rritet shumë edhe tek seksi femër. Dhe kjo për arsyen e vetme, sepse duhani sot pihet në të dy sekset, në seksin femër predominon kanceri i gjirit, cili dhe ky është fatkeqësisht është dyfishuar në numër në krahasim me vitet 90. Arsyet për mua një nga arsyet kryesore është jeta stresante që bën femra sot, dhe fatkeqësisht ne kemi filluar të shohim shumë sëmundje të traktit tretës, të cilat nuk kanë qenë të paktën në kohën kur unë kam mbaruar fakultetin e mjekësisë para viteve 90, ishin shumë të ralla të dëgjoje dikë që kishte një kancer të stomakut. Sot kemi shifra të konsiderueshme të kancerit stomakut, të kancerit pankreasit, të kancerit të ezofagut, të cilat janë pikërisht për arsye edhe të ushqimeve të ndryshme dhe të ambientit të ndotur në cilin ne jetojmë sot. A kemi ne një tendencë të uljes së moshës për diagnostikimin e kancerit? Sigurisht edhe kanceri me kalimin e viteve ndryshon dhe sjellje. Sepse shpeshherë hyn në role dhe trashëgimnia nga nëna apo kur kemi të bëjmë me tumoret e femrës, nga nëna tek fëmijët e saj apo nga gjyshja tek mbesat. Tot janë dhe sëmundje të cilat ndikojnë shumë dhe nga faktorët në të cilët, siç e thash, në faktorët e përgjithshëm të ambientit, hapja e kufive, hyrja e kulturave të ndryshme, ka bërë që dhe në stili jetesës të ndryshojë, sigurisht që dhe fillojmë të trashëgojmë edhe një farë mënyrë edhe sëmundje të ndryshme. Dhe fatkeqësisht trendi i moshës ka filluar të ulet, por fatmirësisht pa e ndryshuar atë pikun ose atë tendencën që ka ky tumor për të qenë në një grup mosh të caktuar. Në këtë ditë ndërkombëtare të kancerit, cila do ishte mesazhi që ju do jepni të gjithë personave? Duke punuar për kaq shumë vjetës në të shërbim, të drejtën kemi krijuar edhe një farë eksperiencën tonë. Dhe ashtu sikurse e fillova, kjo është një sëmundje që nëse ne kemi respekt për jetën tonë, për shëndetin tonë, e duam që të jetojmë një jetë sa më të bukur, sa më të mirë, sepse në fund fundit jemi të gjithë qenie të vdekshme dhe një ditë ajo do të mbri. Problemi është që ne duhet jetojmë
këtë jetë sa më, me më pak sëmundje dhe me sa më shumë dinjitet. Prandaj, detyra e secilit prej nesh, në farë mënyrë është detyrë, që ne të shkojmë dhe të vizitohemi pikërisht atëre kur trupi ynë është i shëndetshëm. Pra kur ne nuk kemi filluar të ndjejmë sëmundje, sepse të parandalosh, gjithmonë është më mirë se ta të kurosh. Shumë faleminderit që ishe këtu mëngjes me ne. Faleminderit juve që më dhatë mundësinë për të folur disa fjalë mbi këtë sëmundje kaq të vështirë.